Të njëjtita teleshikues të nderuar dhe mirë se erdhët në episodin e 795 të emisionit Pasqyra Shqiptare. Në segmentet në vazhdim do t'ju sjellim një kronik nga ndeshja e radhës së boksierit Kristian Prenga, e mbajtur më 1 dhjetor në Scotiabank Convention Center në Niagara Falls këtu në Kanada. Gjithashtu do të kemi edhe një reportazh nga Tirana të përgatitur për një talent të futbollit shqiptar, Markela Bejleri nga Toronto, që ndonse vetëm 16 vjeç, është bërë tashmë pjesë e ekipit kombëtar të vajzave. Por në fillim dua të ndaj me ju një lajm shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me një ekspozit librash historik, nis me pasqyrës shqiptare dhe ish studentit të Universitetit të Torontos, LENA. Me rastin e Vitit Mbarëkombëtar të Skënderbeut, për herë të parë në Kanada, në 2 qytete, në Ottawa dhe në Toronto, do të çelet ekspozita Jeta dhe vepra e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, me pjesë nga koleksioni i librave të vjetër dhe të rrallë të zonjës Patricia Nugji. Zonja Nugji njihet botërisht dhe është vlerësuar edhe me mirënjohje nga presidenti i Shqipërisë për pasionin e rrallë dhe koleksionin më të pasur, më shumë se 500 ekzemplar kushtuar heroit ton kombëtar të shkruar në rrjedhën e shekujve. Pikërisht 37 tituj nga më domethënësit e koleksionit të saj do të ekspozohen në Ottawa në datat 11 dhe 12 janar, kurse në Toronto në datat 13, 14, 15 dhe 16 janar 2018. Për këtë qëllim janë zgjedhur 2 ambiente nga më prestigjioset për veprimtari të këtij lloji, Public Library në Ottawa dhe Robarts Library në Universitetin e Torontos. Këto 2 ekspozita organizohen në Ottawa nga Ambasada e Shqipërisë në Kanada nën kujdesin e veçantë të ambasadorit Ermal Muça, ndërsa në Toronto nga Pasqyra Shqiptare dhe shoqata e Bashkësisë Shqiptaro-Kanadeze e Torontos. Sponsor The Boutique Real Estate me 2 agentët e shitblerjes së pronave, Toni dhe Ledia Lushi. Hyrja është falas. Në inaugurimin e ekspozitave në ditët dhe oraret që janë shfaqur në ekran, do të marrë pjesë vetë zonja Nugji. Viti Mbarëkombëtar i Skënderbeut pra fillon në Kanada. Në segmentin ton të dytë, nëpërmjet një materiali arkivor të pasqyrës shqiptare, do të njiheni me zonjën Patricia Nugji, por më parë, kronika nga Niagara Falls, ku boksieri shqiptar Kristian Prenga shënoi fitoren e radhës të 6-ën me nokaut. E veçanta e këtij takimi ishte se ai u mbajt përpara një audience pothuajse tërësisht shqiptare. Rreth 1000 bashkombas, kryesisht nga Ontario, kishin mbushur sallën më të madhe të Scotiabank Convention Center për të ndjekur Kristian Prengën, dikur një kickboxer, 2 herë kampion Europe, por që prej gati 18 muajsh ndeshet si boksier profesionist. Prenga është kthyer këtu në Kanada në një idhull për thjeshtësinë dhe respektin ndaj sportdashësve dhe sigurisht për fuqinë në ring. Përpara ndeshjes, këngëtarja dhe aktoria Ana Golja këndoi hymnin ton kombëtar. Përballë Prengës ishte meksikani Alfredo Trevino, me një rekord relativisht shumë të mirë, 9, 3 dhe 1. Megjithatë, gjatësia, zhdërvjellësia, qetësia dhe fuqia e Prengës ishin superiore dhe jo shumë vonë, por në sekondën e 46 të raundit të dytë, ndodhi ajo që të pranishmit në sallë me zi e prisnin. Nxjerrja e meksikanit jashtë luftimi. Me këtë ndeshje, Prenga e çon në 6 numrin e fitoreve me nokaut, duke u ngjitur disa pikë në klasifikimin botëror për peshat e rënda. Ladies and gentlemen, the end comes official time, 46 seconds of the second round. Referee Floyd Porter calls a halt to the action for your winner and still the Albanian sensation, Kristian Prenga. And Robo, she's clean of all that.
Faleminderit gjithë që jeni këtu sot për mua. Ju përmëtoj që që të japë maksimumin të ngrej vjerë Shqipërisë juve dhe verës time. Ju për mu jeni forza ime, unë nuk fitet pa ju. Ju jeni si Shqiponja. Shqiponja pa ka nuk fitohet, ka dhe Shqiponja si ju. Zdo ju dakord, do keni shumë për to. Ju është në fillimi. I love you, Albania! Thank you, Kristian Prenga. Nëse jeni gati të blini shtëpinë tuaj të parë apo një shtëpi tjetër, ose dëshironi të rinovoni kredinë ekzistuese, apo ta transferoni atë te CIBC, mos nguroni të kontaktoni zonjën Valbona Tujani, Mortgage Advisor me CIBC. Bejleri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset e individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat e kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve, ylli Bejleri. Për taksa personale dhe korporate, përfaqësim të autoritetet e taksave, mbartje llogarish biznesi, pagesat e punëtorëve dhe konsultime, telefononi Edvinin. Kompania Ace Accounting, shërbime cilësore profesionale dhe çmime të arsyeshme. Zyra është në një kryqëzim shumë të volitshëm. Nëse po organizoni festë familjare, dikush duhet gatuar për ju apo jo. Për ditëlindje, takzime, fejesa, dasma apo veprimtari komunitare, Alba Catering and Events ju zgjidh problemin me zgjedhjet e larmishme, kuzhinë ndërkombëtare dhe shqiptare. Telefononi Rudinën. Që kurse rreth 550 vjet më parë Kristofor Kolombi do të shkelte në tokë të panjohur, shpirti evropiano perëndimorit nuk do të gjente më qetësi. Dëshira për të eksploruar gjëra të reja nuk do të njihte ndalim, duke ardhur deri në ditët tona. Por bashkë me kënaqësitë materiale, shpeshherë të padrejta dhe të dhunshme, nuk do të mungonte edhe dëshira e mirëfillte e pastër për një zbulim të ri, për një kontakt me një botë të re. Është dëshira e pavdekshme e eksploratorit, kënaqësia e të qenurit i parit, i vetmi, atje ku nuk ka shkeluar askush tjetër. Dëshira e perëndimorit udhëtar që qëndron në kontrast me perëndimorin pushtues. Është pikërisht këtë dëshirë që na ndihmon të kuptojmë mrekullimin e Lordit Byron, të këtij udhëtari nga një vend jo aleat i perandorisë turke, teksa shtektonte në viset shqiptare të viteve 1800. Vetëm kështu do të kuptojmë edhe pasionin e Patricia Nugit, gruas londineze që për dekada me radhë ka krijuar koleksionin më të madh të librave të shkruar për Skënderbeut. I worked in an antiquarian bookshop, and occasionally the customers used to enter into conversation if it was appropriate, and we were talking one day. I used to work for a man who did continental books, and the customer came in and mentioned Skënderbeut in passing and with a view to that part of history of Europe. And so after he left, I went upstairs to the Encyclopedia Britannica and I looked him up, and he seemed to me an extremely important and very, very fascinating person. And that's when I bought my first book, and it has enriched my life. I've met so many marvelous people, and I feel very, very fortunate. This is the title page. Okay, so 1596. This was your first book? Yes, my first purchase, yes. Mm-hmm. And could you show me some of your other books on Skënderbeut, please? Well, this is the famous illustration of Skënderbeut. Everybody knows this illustration. Of course, it's quite yes. Wonderful. Yes, I've seen that many times. Barletius is the only source book for Skënderbeut. I wish there were other sources, but he is the main source. Of course, it's in Latin. Last year, you had 2 exhibitions on the books of Skënderbeut. Yes. One in Pristina, Yes. the capital of Kosovo, and one in Tirana, Yes. the capital of Albania. Yes. Could you tell me briefly on? Well, it was wonderful. The main thing is the books, and a lot of students and school children came, and I'm so pleased because it's their history,
And President Rugova was extremely complimentary about the books. And the president of Albania, Moisiu, came to the exhibition, even though it was a very difficult week for him. And there was a lot of interest, and people couldn't believe the books. So this was wonderful. Are these books available for people to come and have a look and examine? I'm absolutely thrilled if people want to come and study them and look at them. Because you go to these libraries and all you get are these microfiches very often. So it's lovely. The best thing for books is to be handled. The leather responds very well to handling. So I'm really thrilled. If anybody wants to come, let me know. Ms. Nuji, when was your first visit to Albania? I first went under the aegis of Regent Holidays in the late 1970s. And you had to go in a group, of course, because Hodja was then ruling with a rod of iron. So it was a great experience. I remember arriving and the sun was shining and no motor cars, no smell of petrol. And the lake of Shqiptare was just silent with a heron standing in the shallows. It was absolutely beautiful. It was paradise, it seemed like to me. Very grateful to have this opportunity of sharing the books with a wider audience in another country, thanks to Martin Cescu and Faleminderit and Meropavshi. Faleminderit. Të dashur bashkëdhëtar, jetojmë në një qytet të madh ku është e vështirë të lëvizësh pa makinë. Kosta e siguracionit të makinave vazhdon të jetë në rritje. Unë dëshiroj t'ju ndihmoj. Ju mirëpres të më kontaktoni në numrin tim të telefonit 416 871 6671 për një takim në zyrën time që gjendet një dritë në lindje të Gjenës në Dandas. Ju premtoj se do kërkoj për ju një çmim më të volitshëm. Faleminderit. Brungalo tani në një zyrë të re. 15 profesionistë mes tyre 3 avokat ofrojnë shërbime në fusha të ndryshme. Për çështje ligjore zgjidhni Brungalo, një partner i besueshëm që mbron interesat tuaja. 10 vjet në shërbim të komunitetit. Për përgatitje të bilancave financiare dhe taksave të biznesit dhe individuale, negociim me CRA ose bankat, apo këshillime biznesi dhe financiare, zgjidhni profesionistin me përvojë dhe konfidencial, Cani Consulting, shërbime për korporata ose të vetpunësuar. Nëse ju nevojitet një avokat me përvojë nga Bay Street në çështje gjyqësore, biznesi, pronash, emigrimi e tjerë, zgjidhni avokatin Gjegjvani. Avokatia është pasioni im prej më së 20 vjetësh. Më lejoni të bëhem partneri juaj në zgjidhjen e çështjeve tuaja ligjore. Materiali në vazhdim të nderuar miq është i përgatitur nga Spitali i Oakville dhe ka në qendër një protagoniste shqiptaro-kanadezen Liza Omeri. Le ta ndjekim. I woke up in ICU 1 to 2 weeks after I had arrived to the hospital, and I was just trying to figure out where I was. Well, it was February 10th, 2016. I woke up that morning just like any other morning and dropped my son off at school and headed off to my own school where I work. I started to feel a certain kind of aura. I held my head and I put my head down at a desk in the main office. The vice principal came over to me. He noticed right away that I was slurring in my speech and my eye became a little slanted. He proceeded to call 911. They brought me to Oakville Trafalgar. They took me for a variety of different tests. They didn't understand what was happening inside of me. I was called to the emergency department for a woman who had her circulation to her legs essentially cut off, and she was in very bad shape, and she needed an urgent operation in order to keep her legs and essentially save her life.
What I ended up having was called a cardiac myxoma. That set off a series of events in my body, things like mini strokes that affected my kidneys, it affected my spleen, it affected my brain, and obviously it affected my lower limbs. It's a very rare event superimposed on top of another rare event. At that point in time, we were in mostly damage control mode, and we needed to reestablish circulation to both of our legs as soon as possible. I never felt despair. I never felt like I'm gonna die. Even though it looked like that a lot of the time, I never felt that way at all. I just felt like this incredible team of people were all making sure that I was gonna be okay and I'd go home one day. In these kinds of situations, time was of the essence. So as soon as I saw her, we had her up in the operating room. She underwent a 13-hour operation, and 2 days later required another 6 to 8 hour operation. Her circulation was essentially cut off here, the blood supply to both legs. During the procedure, I required the use of X-ray equipment and using it in such a way that it wasn't necessarily designed for use previously with vascular operations. But with the Foundation's generosity, we now have the capabilities and the correct equipment to perform intraoperative X-ray imaging with our vascular procedures. And so going forward, we have been able to utilize this equipment, which has been a game changer for us. On behalf of the vascular surgeons here at Halton Healthcare, I wanted to extend my gratitude to the Foundation and especially the donors that have allowed us to bring vascular surgery here to the modern level in which we operate currently. I was in the hospital for 10 months in total. Essentially, I started in the emergency room and I moved my way across the entire hospital. All my care was in the hospital. Finally, December 13th came, that was my discharge date. We went straight to my daughter's basketball game. Just walking in there and seeing her face and seeing how excited that she got knowing that Mommy's coming home was the most incredible feeling. I had no fear because I felt prepared, and just knowing that I was ready to go home and that the people at Oakville Trafalgar really helped prepare me for that was incredible. Every day, even now, I walk around my home with my own legs and I think to myself, see, Dr. Lowe, this is why you had faith, this is why you believed in me. There wasn't another hospital that I would want to be at. That hospital made me feel like I was home. When I used to go for strolls down to the lobby with my mother, something that really felt incredible to me was to look up at the wall where the donations are, and I would look at those names and I would read every single one of those names, and I would think to myself, how could I ever repay those people? When I would look at those names, I would think that each one of those people contributed to my being here. Each one of those people that contributed, that donated money to the hospital, they're the reason why the hospital had the right equipment. They're the reason why I was able to get all the tests that I needed to get done. They're the reason why I was able to stay at the hospital for 10 months until I was well enough to return home to my kids and to my husband and to my family. And they're the reason why I feel like I could be strong enough and well enough to return to work one day and hopefully return to life where I can give back as well. Jam Holta Këllezi, dentiste licencuar në Kanada. Ju mirëpres për çdo nevojë që keni në lidhje me shëndetin e dhëmbëve. Më telefononi ose dërgoni email për një takim. Ofroj ulje për pacientët shqiptar. Kompania shqiptare Icon Restoration fton për bashkëpunim menaxher pronash dhe sigurimi ndërtesash. Për restaurime kondësh dhe shtëpish të dëmtuara nga zjarri, uji, myku e tjerë, bashkëpunoni me specialistë të përgjegjshëm dhe profesionistë të provuar.
Kollari Institute of Music është një nga shkollat muzikore më me emër në të gjithë Toronton, një shkrirje e shkëlqyer e cilësisë shqiptare me mësimdhënien kanadeze, një staf që zbulon talentet e ashme dhe i zhvillon ato. Jepuni një mundësi fëmijëve tuaj te Kollari Institute of Music. Doni të dini se çfarë ushqime shani dhe sa të freskëta janë ato? Ejani te Mrakovic Meat and Deli. Çdo gjë përgatitet nga fillimi: byrek, ushqime të ngrohta, kebab, mish furrës, mish i thatit i mosur, ëmbëlsira e të tjerë, traditë bosnjake, mikpritje vllazërore. Me Markela Bejlerin, futbollistën e kombëtareve shqiptare për të reja, ju kemi njohur në një nga episodet tona të kaluara, por sot do t'ju sjellim një reportazh nga Tirana, i përgatitur nga bashkëpunëtori ynë Sateliti gjatë grumbullimit të saj të radhës. Du të sqaroj që futbolli i femrave në Shqipëri ka filluar në këto 7-8 vitet e fundit, me qenë se shoqëria jonë, shoqëri konservatore, ku femra ishte shumë e paragjykuar të dilte të luante futboll. Këte perde të hekurt tashma shoqëria jonë e ka heqë dhe në fushën e blerë të stadiumeve tona luhet futboll dhe futbolli i femrave. Gjë për të cilën e ka çliruar shoqërinë tonë dhe Federata Shqiptare e Futbollit i ka dhënë një mbështetje shumë të fuqishme duke organizuar kampionatin e femrave në futboll me treja, me paratreja dhe me të rritura, plus dhe ekipet zinxhir, të cilët ne zhvillojmë kampionat të rregullt me këto tre mosha ekipesh. Në kampionatin tonë kemi 10 ekipe të superiorës, 10 ekipe të kategorisë dytë, me 3 dhe me para 3. Femra. Është në rrugë të mbarë, jemi deficitarë ndaj femrave me infrastrukturën sportive për të cilën po punohet. Kemi grumbulluar ekipet kombëtare të para 3, me cilën po luajmë me Spanjën. Spanja është kampionja e botës në fuqi. Skuadra jonë është skuadër modeste, por kemi afru në ekipin tonë futbolliste nga të gjithë emigrantët shqiptarë që sot jetojnë në vendet të ndryshme të globit. Kujtojmë këtu Markelen që jeton në Kanada, luan me një klub prestigjioz të kategorisë superiore të Kanadas. Është një futbolliste shumë e talentuar. Dhe ne nëpërmjet ftesave i afrojmë këta futbollistë për qenë pjesë e kombëtares sonë, të cilët na kanë dhënë ndihmës dhe na kanë rrit cilëtetin në përfaqësimin e kombëtares. Çfarë mund të thoni, ju lutem, lidhur me detyrimet që ka federata ndaj lojtarëve që vinë nga jashtë shtetit për të marrë pjesë në kombëtaren e vajzave shqiptare, pra kur vinë të luajnë futboll këtu në Shqipëri? Ne këtyre futbollistëve ju afrojmë të gjitha shërbimet që FIFA dhe UEFA i kanë ligjëruar që t'ju afrohen futbollistëve që i shërbejnë ekipeve kombëtare, që me akomodimin e futbollistëve, me investimin e biletave të avionit, hotelin e garantuar për pushim, grumbullimet në ditët e caktuara kur datat janë të lira, ushqim tjetër që nuk diskutohen këto, para të gjitha komoditetet që ka, të drejta që ka një futbollist i prezantimit, i reprezentacionit kombëtar, i kombëtares së çdo shteti, ato të drejta kanë edhe futbollistët tona. Markela është një vajzë shumë e talentuar, një vajzë brillante, sidomos në aspektin e inteligjencës dhe në aspektin teknik, pavarësisht se sot është e vogël, është rreth 16 vjeç. Markela luan në pozicionin e mesfushorës, organizatore. Nga njëherë e përdorim edhe në rolin në pozicionin e trekuartist, që quhet mas dy sulmuesve, por si skuadër e brish tash që jemi, ndoshta nuk e kemi komoditetin me luajtur me dy sulmues, por luajmë me një sulmues duke mbështet Markela. Thash, është një futbolliste me nivel shumë të lartë teknik, është një futbolliste mjaft inteligjente dhe them kam me bindje plot, edhe si trajner futbolli që jam, që ajo ka përparuar dhe ka përtesë dhe ka përluajtur me ekipe profesioniste të rangut të lartë edhe në Evropë. E di që ka hyrë në negociata me Brøndby në Danimark dhe së shpejti mund të luajë në kampionatin profesionist të futbollit të femrave në Evropë. Markela është një lojtare që çdo trajner kur e ka që stërvit, ti jep kënaqësi kur e shikon. Është e talentuar, është moshë vogël, datën 2001. Momentin e parë që ka ardhur,
Unë, të jemi sinqert, jam surprizuar. Që në kontaktet e para me topin, mendova që është i vajzë që ka të ardhme, ka talent, gjithsesi vitet në vazhdim janë tjera gjëra cilësitë dhënat për momentin hynë ke talentet e radha, sidomos të futbollit shqiptar. Është fat i madh që po vin talente si Markela, por gjithsesi ka shumë punë para për të bërë dhe merr pjesë. Unë përgëzoj e falenderoj që merr pjesë me ne, sepse mund të ketë vetë zgjidhje të tjera më vonë. Ja kam thënë dhe prindërve të saj që duhet mendojnë mirë që nëse do zgjidhin Shqipërinë, do luanin në një skuadër që është nivel mesatar ose nën mesatar për realitetin që ne kemi. Po na vinë shumë vajza si puna Markelës, pastaj jemi shumë komodë dhe shumë. Jam i kënaqur realisht që kam një sportist të tillë, përveç saj është dhe shumë e kulturuar, sidomos në aspektin e kulturës sportive. Po si e gjen veten ajo në ekipin kombëtar me grupin e vajzave? Unë mendoj, tani unë nuk e di 100% se çfarë mendojnë se janë gjithë ato vajza dhe në mendjen e tyre nuk jam. Po mendoj që ndihen mirë, sepse shoh që sa herë që vijnë këtu përmallon edhe kur ndahen përmallon me njëra tjetrën. Unë parimin tim punës, sidomos me këto vajza me ekipin unë 19, gjëja e parë, ditën e parë që i them, fjalia e parë është që ju kur vini këtu duhet të ndiheni mirë. Pra ne kemi për detyrë t'ju bëjmë ndiheni mirë. Pastaj sporti është në plan 2 dhe se sa ja dalim prapë është histori tjetër. Dhe në këtë kontekst që unë po përdor këtë fjali, besoj se vajzat e kanë kuptuar dhe është kush jeton me to, ne që jemi shohim që ka një feeling, ka një ndjesi, ka një ndjenjë grupi. Edhe kur munguan këto 5 vajzat që sa rritën do të bënë pasaportat i gjithë grupi bashkë, e përjetuan, domethënë edhe dëshpërimin që ato nuk patën fatin të bëheshin pjesë e këtyre eliminatorëve zyrtare. Po, shikoni diferenca midis vajzave që janë jashtë shtetit dhe vajzave që janë logjikshëm. Ka dhe vajza këtu dhe talentuar edhe në Shqipëri, por realisht në shtetet flasim vajza që kanë ardhur si Markela nga Kanadaja, apo dhe vajza tjerë që kanë ardhur nga Suedia dhe nga Anglia. Niveli ku servitin klubet, organizimi, gjithçka është më ndryshe. Por edhe këtu ka vajza talentuara, por problemi është pastaj si rriten. Shpresoj dhe shikojmë që futbolli shqiptar ka filluar të realizohet dhe të ketë një ngritje, gjë që na inkurajon edhe ne si prindër, edhe ato si sportiste. Dhe jam e sigurt që për një kohë të shkurtër, ky futboll do arrijë në shkallë më të lartë dhe do të ndikojë që edhe sportistë të tjerë dhe vajza të tjera shqiptare që jetojnë në vende të ndryshme të Europës, Amerikë dhe Kanada, të vinë të bashkohen dhe të luajnë për Shqipërinë edhe futbollin shqiptar, ta ngrenë në një shkallë akoma më të lartë. Markela, keni ardhur nga Kanadaja dhe luani me ekipin kombëtar të femrave këtu pranë Shqipëri. E çfarë ju ka shtyr? Unë desha të luaj Europë, edhe jam shqiptar, edhe desha të përfaqësoj Shqipërinë edhe kombëtar. E keni pasion futbolli? Po, shumë, kam luajë e vogël edhe kam pasion. Këtu në ekipin kombëtar me vajzat, si ndjeheni, si e gjeni veten? Shumë mirë, ne jemi gjithë si ekip, jemi gjithë bashkë, kemi shumë qef kur vim, e kur ngurmullohemi, kemi kënaqem shumë. Nga këto lojtarët që gjete këtu, nga vajzat që janë në Shqipëri, cilat pëlqen më shumë? Gjithë janë mirë, sepse ne gjithë luajmë si ekip, edhe gjithë kanë ato vetijet veta, e gjithë janë shumë të mirë. Mbani mend ndonjë ndeshje që keni luajtur dhe keni dalë mirë me rezultat që të ka mbetur në mendje? Unë s'kam shumë si kam ardhur, po kur luajtëm me Bosnjën, fituam 2-0, luajtëm bashkë si ekip edhe luajtëm shumë mirë, ishte e majta mend se fituam me Bosnjën. Sot kishte ardhur edhe mami me babin, edhe ato kanë ardhur nga Kanadaja për të ndjekur këtu në fushën e futbollit. Çfarë mendove? Po, gjithmonë kur luaj mendoj për mamin, për babin, për gjithë familjen, luaj për ato, edhe për vete edhe për ato. Edhe kur i pash kur dola në fillim, më bë shumë qefi. Do t'i kishe kënaqur shumë po të kishe shënuar ndaj gol? Po, gjithmonë kur bë gol për ato, i bëj për ato të kënaqen ato edhe unë. Po, s'bëra sot, po s'ka ishe herën tjetër. Do të qëndroni me ekipin kombëtar, apo do të aktivizoni me ndonjë ekip tjetër të huaj? Si e keni? Jo, unë duhet luaj me kombëtaren e parë, e kam ëndër, edhe për klub luaj në vend në Europë.
Urime Markelës dhe prindërve të saj të përkushtuar, unë desha vetëm të shtoj që për paraqitjen e shkëlqyer që bëri për ekipin e të rejave në nëntor, menjëherë pas intervistave të këtij reportazhi, Markela u thirr dhe u grumullua përsëri në Tiranë, por kësaj radhe nga ekipi i parë, pra i të rriturave. Mos harrojmë që Markela, shqiptarja nga Toronto, është vetëm 16 vjeç. Me mira klienti kanë besuar orges hysit për mbushjen e ëndrës për t'u bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, orges hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orges hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethanat tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyerjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orges hysi, një besim i përligjur. Një ftesë për zemërt nga pronarët e Sarajevo Grill & Meat për të gjithë klientët shqiptar. Shijoni ushqimet dhe gatimet autentike ballkanase, njësoj sikur t'ua kishte përgatitur gjyshja juaj. Tradita e mirënjohur boshnjake në pjekjen e mishrave, byrekut dhe ëmbëlsirave, këtu merr një dimension krejt tjetër. Lokali shërben në tavolinë ose catering. Ky vend u kujton atyre vendlindjen, kurse neve shijen tonë. Jeni të gjithë të mirë se ardhur këtu në Sarajevo Grill & Meat. Të dashur bashkëdhetar, që nga fillimi i këtij viti për t'ju shërbyer më mirë, kemi marrë një zyrë të re. Megjithatë, përkushtimi dhe profesionalizmi ynë mbeten po ato. Për bileta avioni dhe paketa pushimesh, Sunny Shores Travel ju mirëpret në çdo kohë. Këtu jemi në manastirin e Ardenicës. Një oazë shpirtëror për besimtar dhe adhurues të së bukurës, streh e ngjarjeve historike me jehon kombëtare, perlë e artit mesjetar shqiptar ortodoks. I ka kaluar të gjitha mbi shpinë, zjarre, shkatërrime, djegje dhe dëmtime. E megjithatë, kjo bukuri shekullore ka mbërritur deri në ditët tona, e moçme por e gjallë, joshse ani pse e heshtur. Dhe të mendosh që është vetëm 75 minuta larg Tiranës. Kur je për rrugë, është mirë të nisesh herët. Ditën e vë përpara kurse vapën e lë pas. Mëngjesin vendosim ta ham rrugës. Ata që e njohin mirë Shqipërinë, një zëri të thonë se nuk ka vend më të mirë se Gjeltoria e Pilolanës. Ndodhet mes Rogozhinës dhe Lushnjës dhe është gati e pamundur të mos e dallosh në të djathtë. Çmimet janë të arsyeshme krahasuar edhe me mesataren shqiptare, por mbi të gjitha njerëzit ndalojnë këtu për paçe koke. Na mbeten edhe rreth 20 minuta deri në Ardenicë. Rruga kalon në përfushën e Myzeqes dhe në të dy anët e saj vëren një kujdes më të madh ndaj tokës se disa vite më parë. Natyra është treguar bujare me myzeqarët, por edhe autostradat ka lehtësuar shumë lidhjen me krahinat e tjera të Shqipërisë. Do të vazhdojmë vetëm pak kilometra në këtë rrugë të shpejtë, sepse pikërisht këtu, në rreth rrotullimin e kolonjës së Lushnjës, na duhet të marrim djathtas, duke ndjekur një rrugë të dorës së dytë, anash kanalit ujëmbledhës të Myzeqes. Manastiri i Ardenicës duket nga larg, ngritur në majën e Kodrës 200 metra mbi nivelin e detit. Për t'u ngjitur deri atje kalojmë në përfshatin Kolonj dhe pastaj, pas disa kthesave mes gjineshtrave të verdha, hymë në truallin e manastirit që mban emrin e Marisë Hylimse. Kur flasim për manastirin, kemi parasysh tërësinë e ndërtesave të ngritura brenda mureve rrethuese të tij. Në të djathtë të portës kryesore dallon kishën e Shënmërisë, e ndërtuar pjesërisht me gur të sjellur nga Apollonia, por në formën e sotme, kisha mbërrin pas një rindërtimi të vitit 1743. Këmbanoria e ngritur në cepin jugor është një ndërtim i mëvonshëm me elemente arkitekturës romaneske. Burgu që na shoqëron, Serafini nga Durrësi, na jep mundësinë të ngjitemi në majën e saj për të filmuar. Është vërtet një pikë dominuese nga ku mund të dallosh edhe konturet e lagunës së Karavastas.
Historianët mendojnë se themelet e këtij manastiri duhet jenë hedhur në vitin 1282 nga perandori bizantin Andronik II, pas fitores së tij kundër anxhuinëve në Berat. Vendi nuk ishte zgjedhur rastësisht, sepse pikërisht këtu, në anën veriore të kishës, ndodhej një kapelë, kapela e Shën Triadhës, e ngritur aty shekuj më parë. Është një ndërtim i thjeshtë, por me një histori krejt të veçantë. Kapela ngrihet mbi rrënojat e një tempulli pagan kushtuar hyneshës Artemis. Gjuhëtarët besojnë se edhe emri Ardenic nuk është gjë tjetër veç se një transformim i lehtë i emrit të lashtë Artemis, kujdestare e gjuetisë dhe shpëtimtare e martesës. Me sa duket, jo rastësisht është përzgjedhur nga Gjergj Kastrioti si vendi ku ai shtiu kuror me Donika Arianitin mes ditën e 21 prillit të vitit 1451. Meshën e udhëhoqi peshkopi i Kaninës Felix në prani të disa princëve shqiptar dhe ambasadorëve të huaj. Këto fakte përmenden për herë të parë në vitin 1940 nga italiani Lorenzoni. Në shkrimin e tij, ai referohet shfletimit të kujdesshëm në bibliotekën e pasur të Ardenicës dhe në veçanti të një kodiku të vjetër, përpara se gjithçka të përpihej nga zjarri i tmerrshëm i vitit 1932. Tek porta e madhe e manastirit në krah të djathtë ndodhet punishtja e vajit. Gur të gdhendur si dhe një amfore ekspozuar këtu janë dëshmi të vjetërsisë së këtij vendi të shenjtë që ende nuk njihet sa duhet. Pjesë e kompleksit arkitekturor janë edhe konaket. Sot këtu jetojnë 5 mujq shqiptar, njëri prej tyre pikërisht Serafini. Ai na tregon se pas ndalimit të besimit fetar dhe mbylljes së institucioneve të kultit në Shqipëri në vitin 1968, edhe këto ndërtesa u lanë në harres. Regjimi komunist do të kujtohej për manastirin nga fundi i viteve 80, kur kompleksi ju dha për administrim Alp Turizmit dhe këto dhoma u përshtatën si hotel për turistët e huaj. Pas vitit 1996, gjithçka ju kthye për administrim kishës dhe sot vizitorët nuk lejohen më në ambientet e mujgjërve. Për fat, kishën mund ta vizitosh dhe hyrja është falas, por kur hyn brenda, kupton se është një vizitë që nuk ka të paguar. Është një vend i shenjtë sigurisht, por edhe një vepër arti. Si rrallë kund në Shqipëri, këtu janë shkrirë shumë mjeshtri artistike, duke filluar nga piktura murale, ikonografia, muratoria, punimi i bakrit dhe deri te punimi i drurit. Këto afreske janë punime të vëllezërve Konstantin dhe Thanas Zografi nga Dardha e Korçës. Ata punuan këtu gjatë vitit 1744. Janë piktorë të traditës shqiptare të mesjetës që kanë lënë gjurmë të forta edhe në bazilikatat e Voskopojës, të Vidhkuqit, madje deri në Greqi. Sot kanë mbijetuar vetëm afresket e faqeve jugore dhe perëndimore, me skena të dhjatës së vjetër dhe asaj të re. Mes shumë figurave të shenjtorëve të sjellura në skena të ndryshme, dallojmë edhe muzikologun e shquar nga Durrësi, Johan Kukuzeli. Edhe zbukurimi i ikonostasit është përfunduar në vitin 1744. I gdhendur në dru dhe i polikromuar me ar, ai mban 2 radhë ikonash të mëdha dhe të vogla. Ikonat janë vepra të piktorit Konstantin Shpataraku, më i miri i shekullit të 18, i njohur si vazhdues i të famshmit Onufër. Si një kishe tipit bazilikat, edhe kjo ka paradhomën e vet, që në ortodoksi quhet narteks dhe ndodhet ballë për ballë me altarin. Sot manastiri i Ardenicës është një nga vendet më tërheqëse të Shqipërisë turistike. Janë me dhjetra mira në vit vizitorët e huaj dhe ata vendas që vinë këtu për të qetësuar shpirtin dhe shijuar të bukurën. Është ndër të rrallat vende në Shqipëri ku kënaqësia nuk lidhet me ushqimin, sepse këtu nuk shërbehet ushqim, por gjithsesi i ngopur kthehesh andej nga erdhe.
Në vazhdim të nderuar teleshikues, ju ftoj të ndjekim bllokun e njoftimeve komunitare. Kompania e fuqishme shqiptaro-kanadeze IBX me qendër në Toronto, e specializuar në shërbimet restauruese për ndërtesat e dëmtuara, kërkon të punësojë menjëherë punëtor për procese të ndryshme pune, si pastrim, rehabilitim, lyerje, vendosje muresh të thata, shtrim dyshemesh dhe procese të tjera që i kemi shfaqur në ekran. Të interesuarit të telefonojnë menjëherë në numrin 416 252 59 59. Një grup grash dhe vajza shqiptare nga Hamiltoni dhe rrethinat organizojnë më datën 16 dhjetor një mbrëmje bamirësie për grumbullim fondesh me qëllim ndërtimin e shtëpive të reja për familjet shqiptare të vëbekta që jetojnë në Kosovë dhe vise të tjera shqiptare. Fondet menaxhohen nga shoqata jo fitimprurse Femrat Shqiptare kudo që janë me seli në Europë. Mbrëmja mbështetet falas nga artistët Hamdi Raçi, Sami Pacolli dhe DJ Visi. Telefononi numrat që shfaqen në ekran për të siguruar bileta. Me rastin e Krishtlindjes, Misioni Shqiptar Katolik Shën Nën Tereza me seli në Toronto organizon një mbrëmje festive me të ftuar këngëtarin e mirënjohur shqiptar nga Kosova, Meda. Adresa Capital Banquet Hall në Mississauga. Bileta kushton $85 dhe rezervimet bëhen duke telefonuar njërin prej organizatorëve. Pra më datën 25 dhjetor duke filluar prej orës 6 të mbrëmjes. FunKidsCollection.com është një faqe videosh për fëmijë. Nëpërmjet lojrave të Disney, këtu fëmijët mësojnë dhe zbaviten. Videot i zgjidhin në shqip ose anglisht. Lojra, befasira dhe njohuri te FunKidsCollection.com. Është bërë tashmë një traditë e bukur organizimi i mbrëmjes së vitit të ri nga shoqata Albanian Families Association of Toronto. E pra, edhe si vjet, më 31 dhjetor në mbrëmje, kjo shoqat ju fton të kaloni një natë të bukur dhe të paharrueshme. Do të ketë muzik live nga Nevzati dhe Hamdiu, në shoqërimin e urimit dhe të ditarit, lojra cirku, babagjyshi i vitit 3, verë pa kufizim në tavolinë dhe open bar, dark me 5 pjata dhe në mesnat do të shërbehet përsëri ushqim në formën e appetizerve. Do të ketë edhe lojra të tjera si dhe një atmosferë shumë të ngrohtë familjare. Festoni pra natën e vitit 3 me shoqatën Albanian Families Association of Toronto në Supreme Banquet Hall në Woodbridge. Viti i ri 2018 po afron, ndaj është koha të telefononi rudinën për të rezervuar biletat e darkës festive tradicionale të organizuar nga Alba Catering and Events. Si vjet mbrëmja do të mbahet në Monte Cassino Banquet and Event Center, më 31 dhjetor në mbrëmje deri në orët e para të vitit të ri. Do të ketë muzikë shqiptare dhe ndërkombëtare nga DJ Endi Ali Mehmeti, guzhinë të traditës dhe një atmosferë fantastike familjare. Gjithashtu të ftuar Fuse Trio dhe Belly Dancers, mos mungoni. Si çdo vit, Adavlin dhe Ligor Zariu organizojnë mbrëmjen e madhe festive me rastin e vitit të ri më 31 dhjetor në Rizzo Banquet Hall me repertor të pasur të muzikës tradicionale shqiptare. Siguroni biletat menjëherë duke telefonuar Anjezën ose Adavlinin në njërin prej numrave që shikoni në ekran. Në çmim përfshihet argëtimi me muzikë live, darka me 4 pjata, verë në tavolinë dhe shampanjë për dollinë e ndrimit të viteve. Rizzo Banquet Hall ndodhet në 1941 Albion Road. Jeni të mirë se ardhur. Aldo përsëri në shërbim të komunitetit me mbrëmjen festive të radhës me rastin e vitit të ri. Si vjet, me një program artistik të larmishëm të drejtuar nga regjizori Gent Bejko. E ftuar këngëtarja e mirënjohur Joy Bejko me një repertor të pasur shqiptar dhe ndërkombëtar. Gjithashtu, do të ketë DJ, kërcimtar, fëmijët do t'i befasoj Santa dhe sigurisht ushqim i bollshëm për vetëm $110 për person, ndërsa fëmijët deri në 12 vjeç $60. Si gjithmonë, mbrëmja do të mbahet në Princess Banquet Hall në 3330 Pharmacy Avenue. Mos mungoni, përndryshe do t'ju duhet të prisni edhe një vit tjetër. Aldo 416 879 6153. Uroj që të keni kaluar një orë të këndshme në shoqërinë e pasqyrës shqiptare. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju lë takimin e radhës të dielën e ardhshme në orën 9:30 të mbrëmjes. Mirupafshim.